parlamenti i pastruar nga kriminelët dhe që i shërben me zërin e vetë, me vendimet e veta qytetarëve, është këtu, atje është vetëm shtëpia e krimit. Në shtëpinë e krimit ka vetëm deputet kokulur dhe deputet që i shërbejnë fasadës. Në shtëpinë e lirisë, çdo qytetar është përfaqësues sovran i popullit vet dhe interesave të tij. Pse na kërkojnë? Kthehemi në parlament. Pse na kërkojnë? Shkojmë dhe dialogojmë atje. Dialogu është tu. Kushdo të vi këtu, bisedoj me ju. Kemi një vit që ju kemi kërkuar. I kemi kërkuar kësaj majorance dhe jo vetëm. Tu ulemi dialogojmë për zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Gjatë tyre ditve, ka pasur shumë zëra nga qeveria dhe satelitët politik dhe mediatik rrodullësaj, që kanë dashur të afyen protestën tonë. Dhe kanë thënë se ne jemi sot në protest për shkak se duam fitoren në tavolinë. Kjo nuk është e vërtetë, kjo është naive dhe qesharake, sepse ne nuk jemi këtu asë për fitoren e Partisë Demokratike dhe asë për në një parti e tjetër. Ne jemi këtu për zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Ne e dim se nuk është fatkeqësi për Shqipërinë në qoftë se Partia Demokratike nuk fiton. Sepse ka ndodhur edhe në raste tjera dhe nuk ka qenë fundi botës. Por është katastrofë kombëtare në qoftë se Partia Demokratike dhe çdo parti tjetër nuk lejohet konkuroj. Nuk lejohet konkuroj si e barabartë me çdo parti tjetër. Dhe ne për këtë jemi sot këtu. Që koha do provoj do vinë tek fjala ime. Se Shqipëria ka bandit dhe vrasës, por serial killer, vras serial, dhe krye bandit është kë këtu. Është kë këtu, po të shkoj tani në një burg, dhe të nënzjerin për para 120 të burgosur, a do gjej kund, dot 19 të burgosur, më kriminelë, se sa këta që kam sot në parlament, absolutisht jemi për reformën. Absolutisht jemi që të keni drejtësit pavarur. Por e kam thënë një që në redhe thëmë, nuk jam kur për një drejtësi të kapë në duart e Edi Rams, por asë për një drejtësi në duart e kryeministit të ardhshëm Lulzim Basha. Drejtësia duhet jetë e pavarur. Ligjet shqiptare dhe aktet nënligjore thonë që ndihma ekonomike për një person të një familje ndim është 1.300 lek të reja në muaj. Çka do thotë vetëm 400 lek të vjetra në ditë. 400 lek do thotë mos ndezësh dritën, mos kesh asnjë pikë ujë për ta njomat e bukë, po ta hash vetëm me lotët e tuaj. Unë besoj te burrat dhe te gratë që sakrifikojnë dhe punojnë dhe gjithë jetën e tyre e përkushtojnë për ca parime, për ca vlerat, për të cilat kjo parti është kriju 25 vite për para. Faleminderit gjithëve.